foundation for the establishment of this tribunal was based on a lie. Why? Why did they leave him out? Nëse prokuroria nuk e ka bërë një gjë të tillë, atëherë nuk mund të flasim për një gjykim të drejtë të pashkë. Dosjet tyre janë të mbushura me Google search. Now this is a human rights violation if you think about it. Kosova është keq përdorur, pretendon se kjo do të jetë një prej gjykatave të Kosovës, në vërtet nuk ka asgjë të Kosovës. Kjo nuk është gjykata speciale për të cilën kanë votuar deputetët e Kuvendit të Kosovës. Gjykaja ka qenë reagimi i një populli ndaj dhunës dhe ndaj shtypjes ndaj tij. Nuk mund të kuptohet lufta e popullit të Kosovës për liri pa ushtrinë shqiptare të Kosovës.